Me helikopter nga qyteti Elbasanit, kanë ardhur 6 pacientë, të cilët mendohet janë me plagë të shumta në trup, mendohet se mund të jenë armë zjarri. Aktualisht, të paktën nga një inspeksion i shpejtë që bën mjek, stafi i mjekëve këtu, mendohet që 3 nga këta janë në gjendje trauma, ndërsa 3 të tjerë janë në gjendje më të stabilizuar. Kuptohet që për secilin prej atyre do i ndryshohen ekzaminimeve dhe pastaj mund të japim një përgjigje më të saktë. Po, gjendja aktuale kjo është. Ka patur informacione që dy prej të plagosurve të cilët kanë mbërritur kanë qenë pa ndjenja? Jo, njëri nga plagosit ishte pa, me puls të dobët, domethënë me tension të ulur, ndërsa të tjerët ishin të stabilizuar, por kuptohet nga plagët e mëdha që kanë, kanë dhimbje, kanë edhe një dy ishin në gjendje shoku. Drejtor, në kushtet aktuale, me kaq sa mund të themi, rrezikon ndonjëri prej tyre jetën? Kuptohet që këta që janë tre në gjendje trauma janë çdo moment rrezikuar. Po me ekzaminimet që të bëjmë, ndoshta dy nga ata do të ndryshojnë ndërhyrje këtu gjykale tani dhe pastaj do të flasim. Në cilën zonë të trupit i kanë ata kanë dëmtime pothuajse në gjithë trupin, kokë, në pulmë, në gjoks, në këmbë kanë fraktura, domethënë nga plagët. Konfirmoni emra të tretës? Emrat i kemi aty tani, por që t'ju japim më tepër precizë gjithë, do t'ju japim edhe pasi të bëjmë ekzaminimet. Për qetësu dhe familjarët? Jo, për qetësu familjarët ne do t'ju japim shpjegim moment pas momenti.